E para, forcat e ndërhyrjes së shpejt, në rastin e tubimeve, e kanë të ndaluar të pajisen me armë zjarë. Kjo ndodh vetëm në një njësi speciale e cila vjen dhe dislokohet kur shikohet që nga turma po hapet zjarë. Gjë që nuk ka ndodhur. Okay. E dyta, ato janë brez, duhet brez kolektiv, pa? Që kur i vesh oficeri ose polici i FNSH-s, i ka të gjitha pjesët, edhe kjo që shikoni që është klëpi një arme, janë pjesë e pajimeve që ata kanë, por nuk kanë armë. Okay. Po të shikon një këndin, këndin e dorës që polici ngre, pa? Nuk është ai kënd dore që e qon dorën, këndi brylit që e qon dorën tek pistoleta, po është shumë e ngushtë që do të thotë ai e ka futur dorën te jeleku taktik në pjesën poshtë spjetullës, në të cilën 2 ose 3 persona të këtyre PNSH-ve mbajnë bombla CS me dorez të sprayit gaz. Okej, okay, po ta shikoni me një zmadhim të fotos, po ta shikoni me një zmadhim të fotos të fiksuar. Po. Dhe ta afroni shumë, do të shikoni që sendi që ai ka prekur është një send rrethor, pra është pjesa lart e bombës, është rrumbullakët dhe ka dhe dorezën që ai ka prekur. Pra nuk bëhet fjalë për armë zjarri, se dëgjova shumë deklarata sot, jo e vuri në gjoks, jo e vuri në kokë, asnjë prej kamerave, qoftë celular ose televizioneve, nuk e ka kapur, qoftë edhe armë që të ketë pasur një armë në dorë. Pra nuk ka ende filmin. Dhe po ta shikoni, shiko se sa lart dhe ngre dorën polici. Pra është tek pjesa e fundit e lekut, por sjetullës, si do të thotë, aty nuk mbahet armë zjarrit. Armë zjarrit mbahet në brez nëse do ta kishte, por e ka të ndaluar me ligj. E ka të ndaluar. Dua t'ju them diçka tjetër. Po. Atjetër. Ne javën e kaluar ditën e njëjtë diskutuam në lidhje me pse u anulluat seanca parlamentare me vizitën e Erdoganit, po. Presidentit Erdogan. Kjo ishte arsyeja. Kjo që ka ndodhur sot ishte arsyeja. Pse? Pra nuk mundet të kishim një kosmisht një perimetër sigurie për ruajtjen e fizike të personalitetit turk dhe nga krau tjetër të zhvilloi edhe një protestë dhe një situatë ngjashme. Aq më tepër që dhe vendet janë afër, distanca mes xhamisë së namazgjase dhe parlamentit dhe kuvendit është afër. Sot ka ndodhur ka një problem. Parlamenti është objekt i rëndësisë veçantë. Perimetri sigurisë ruhet vetëm nga garda e Republikës. E këtu doja të dilja. Po pra, është normale se edhe kjo ka patur diskutim, nëse FNSH-ja duhet futej brenda territorit parlamentit apo jo. Po pra, vetëm kur garda e Republikës kërkon mbështetje, atëherë futet policia e shtetit, FNSH, RENEA e tjerë tjerë. Gjë që nuk ka ndodhur. Okej. Okay. Po pra, se me sa kemi parë ka patur dhe debat mes kreut të gardës. Edhe efektive, sepse janë lejuar. Atëre, qëndrimi që ka mbajtur komandanti gardës për mua ka qenë shumë i drejtë, sepse kanë mbajtur forca FNSH-je të pa autorizuara nga ana e tij ose nga titullarët e institucionit për të dislokuar brenda perimetrit të sigurisë. Dhe kjo është ndaluar me rregullore. Tani që po flasim, po bëhet një analizë pse ka ndodhur kështu, sepse dikush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë. Okej, okay, Karamuço, një pyetje, ti the nuk është armë, po ishte një bombull e vogël, një spray, për çfarë përdoret? Domethënë, çfarë mund shkaktonte nëse ky spray do t'i drejtohej deputetëve të opozitës?